Qysh ke pikë mbotën e televizionit sot? Ka kjo orë? Tash, në të ndrejtë... Atë historikën të ndvogën, dështë? Shiko, unë menaj që se cili fëmi kur është i vogël e ka një dëshirë shka do të bëhatë një jetë. Unë e fillem kur më kam pyt, ku më thonë, ku më bo frizerk. Për shumë, kur janë njësa me ditë, sigurisht që unë kam qena një fëmi mjafti lasdrumë dhe i kum imitu gjithë njerës, gjithë gratë e këshive, edhe talentin paka shumë si fëmi e kam. Okay. Mas ju rrita, janë njësa me ditë, dëshirat e mija mi kërku ato që ka du për vetës edhe u registrova në Akademinë e Arteve. Okay. Për aktrem? Po, për aktrem, okay. Po, art dramatik. Edhe pse babi ka pas qef në mjekësi stomatologi. Okay. Se unë shkullën e mesme për stomatologë e më shku. Oh, wow, okay. Kalova në këtë qëka tjene. Pas ke ndru komplet, po? Po, edhe kësho. Po, mënë menaj që artisti linë, sa do që ti mund është me kry shkollë, po së të vazhdojt i talentin, ka të ki kry gjitha shkollat. Si të mas, të qenurit artist ka të bëj, si pas mendimi tem, kryesisht me talentin. Nëse nuk e ki, studio ku të dush, pa, nuk mund është me kohen. Po, për ata ndoshe që nuk e mbajnë mend, ti si fillim, ke fillu si modele, aktora, po këngëtare, se i ketë të trija, i marrë me të trija gjatë jetës. Po, në fakt, si modele, nuk ku modelu në i herë, okay. Po, në mënyrë që ma pas kanë... Në kuptimin, foto modele po, për reklama, për gjana, po, do me thonë, unë, shiko, unë jam aktore dhe o profesioni jam edhe unë nëse ndroj me asë një profesion tjetër, po gjatë jetës tem si artiste, kumë provu vetin në për fazat e ndryshme, po shamë unë i kumë knu dhe do kongë, që kur si kumë thonë vetit që jam këngëtare, së unë si jam, së ma ka folë zoti. E ki po për qefë ma shumë? Po ato janë pak si show, janë kongë shumë fani, shumë interesante, me humor, gazmore pak. Kështu që foto, normalisht kam qenë njëra ndër femnat e showbizit që kom riziku, bajegi shumë, kam qenë... Edhe në veshje, pisa me tonë. Në veshje, në foto. Shumë e gëtim shme. Edhe pse jam ka në gjikume mjaftë shumë, po pas mi e pasaj ka ndalë tjerat, kështu që gjithmonë problem... Mjaftë ke hapë rrugën në një femë njëre. Unë gjithmonë... do me thani ku marat guzimin e ku mbo hapin e parë. E ekipona shqiptarët ku shkujmë dasëm, kretë presin kur t'ja fillon muzika ku shpo qohet i pare me kësi. Mas në qohen tonë. Mas anë i znojnë. Shtu që tash ja kom njësë, tash edhe me kalimin e kohës, femna, kalon i moshë caktume. Tash kur t'i shok të treja, të më kuptan gëzona që kanë ndryshu koha, ma herët më kanë gjiku, tash nuk e gjikojnë. Sa tash po, më ndryshu? Po, më shmena që e kumë pas të letë, disa herë më kanë një gjendje shumë të keqe, se na dim vesh me shajtë, dikajnë, e gjikojnë edhe prej televizionit, kërkush nuk, vetëm njerës që më njofin e din, reali shota që sho si vajzë. Kështu që s'ka problem. Me rëndësi me njof vetën edhe me ditë vetë se kush jemi.